Të të meni masa se po na i vrisin rinin. Bëjuni të Zot, bëju të Zot të vendit se e latë këtë vend në dorë të kriminelëve, po po sundojnë kriminelët në çdo cep të Shqipërisë, nuk po dominon dot policia, dominon krimi. Je i fundi i krimit, je i fundi i krimit se po na vriten djemtë, na mbylli derën, po se lini kriminelët s'i vrasin dot 3 herë, 4 herë, tentativë për ta shumë. Të të meni masa se po na i vrisin rinin. Bëjuni të Zot, bëju të Zot të vendit se e latë këtë vend në dorë të kriminelëve, po po sundojnë kriminelët në çdo cep të Shqipërisë, nuk po dominon dot policia, dominon krimi. Do bëri të tyre se na fundosët, do të thotë, na fundos tash fund të fund. Por jetojmë kot na mbyll të dyert, më. Por e gjejani rrënjët, lidhjet dhe urdhrin që dha në mënyrë të atillë pa e mbrojtur personin, si e dërgon ti pa marrë masa mbrojtëse, pa të mbroj personin një herë pastaj. President më fal, jo, mund mos ketë të drejtë, po vriten me mijëra, me mijëra në krye të detyrës dhe nuk po bëhet.